Po flasim për një shije shumë të veçantë gjatë ditës së sotme që janë stikat. I duam shumë, na pëlqejnë, na shijojnë pafund. Në studio tani na është bashkuar Elmira Qerimi, specialiste ushqimesh, mirë se erdhe. Mirë se erdhët. Mercologe. Tani unë dua të ndalem fillimisht te ky term, se pavarësisht që ne kemi goxha një uri për sa i përket pjesës ushqimore tashmë, këtë term nuk e kisha hasur ndonjëherë. Atëre. Mercologjia është një shkencë më vete, e cila merret me studimin e cilësisë së produkteve ushqimore, por edhe të pijeve. Mercologu në vetvete çfarë? Në vetvete është një vlerësues i cilësisë së produktit dhe cilësia e produktit vlerësohet duke mbështetur në dy tregues kryesorë, që janë treguesit organoleptik, që janë tregues shumë të thjeshtë, që përcaktohen me anë të parit, të nuhaturit, të prekurit dhe të shijuarit. Dhe kemi edhe treguesit laboratorik që përcaktohen në laborator, ato janë specifik sipas llojit të ushqimit apo të pijes ushqimore dhe analizat laboratorike i bashkëngjiten analizave organoleptike dhe në bazë të këto dhënave mercologu përcakton cilësinë e ushqimit. Okay. Dhe normal që janë tre cilësi të ushqimit, cilësia e parë, dytë dhe e tretë, produkte të cilat janë jashtë këtyre tre cilësive janë produkte jashtë standardit, të cilat nuk duhet të konsumohen. Por duhet të theksojmë se për të përcaktuar cilësinë e ushqimit, mercologu mbështetet edhe në standardin shtetëror ose në kushte teknike të produkteve ushqimore, ku në bazë të dhënave laboratorike dhe organoleptike dhe të dhënave faktike që nxirren për produktet, ai përcakton cilësinë e produktit. Okay. Kështu funksionon në fakt për të gjithë produktet që janë në vendin tonë, përfshirë edhe stikat? Po, është e njëjta mënyrë funksionimi për të gjitha produktet ushqimore. Standardi shtetëror përmban të dhënat laboratorike, organoleptike, kushtet e ruajtjes që duhet plotësojë çdo produkt ushqimor për të gjitha produktet që konsumohen pa përjashtim. Si zgjidhim stikat e mira në treg? Atëre, për të përgjithësuar, është shumë e rëndësishme që ne të dimë ti përzgjedhim stikat në treg, sepse në përmbajtje të tyre stikat kanë proteina, kanë yndyrna, dhe në rastet kur ndodh denaturimi i yndyrnave, ato hidhërohen, janë shumë të rrezikshme për organizmin, dhe në këtë rast nuk duhet të konsumohen, por përveç kësaj, stikat e hidhëruara në përmbajtje të tyre kanë një lëndë helmuese, e cila quhet amigdalin, dhe amigdalina shkakton edhe vetë helmin të organizmit. Kështu që gjëja e parë që duhet kemi parasysh është të eliminojmë të gjithë stikat të cilat janë të dëmtuara, stikat të cilat janë të mbykura. Është shumë e rëndësishme që ne t'i provojmë dhe në momentin që i provojmë, në qoftë ato janë të hidhura, duhet që të eliminohen. Shumë e rëndësishme është që gjatë provës ne të përcaktojmë edhe shijen e tyre, sepse shija është një faktor shumë e rëndësishëm, në cilën përcakton nëse stika është e vjetër apo është e re. Përveç shijes, shumë e rëndësishme është dhe aroma, të cilën ne përcaktojmë lehtësisht. Normal që kanë atë aromën karakteristike të tyre dhe në bazë të saj neve mund të përcaktojmë nëse stika është e vjetër apo është e re, sepse është shumë e rëndësishme freskia e stikës, ashtu sikurse dhe gjithë arorëve të tjerë. Ne e dallojmë kanë përshtypjen edhe në momentin e parë që e hapim, kemi të thjeshtë, edhe kur bëjmë atë pastrimin me dorë që është pastrimi i lëkurës së brendshme. Shumë e rëndësishme. Lëvozhga e mbron në stikën nga mikrobet, nga bakteret, pra është një izolator shumë i mirë për ta mbrojtur. Por shumë e rëndësishme dhe mënyra se si ne duhet i tregtojmë stikat. Sepse faktikisht kushtet e tregut, kushtet e jashtme në treg që neve i blejmë, nuk janë kushtet higjienosanitare të nevojshme për të tregtuar stikat, sepse çdo arror, edhe stika, duhet të ketë temperaturën dhe lagështinë e ambientit të përcaktuar në mënyrë të tillë që mos shkaktojnë dëmtime dhe në të njëjtën kohë mos të ndoten edhe nga ambienti jashtëm. Të njëjtën gjë në fakt ne bëm edhe nëpërmjet klipit në pjesën e parë të emisionit ku i treguam të gjithë qytetarëve që na ndjekin se ku mund t'i gjejmë stikat ashtu siç duhet në vendet e duhura. Atëre. Dhe mënyrat e ruajtjes ishin këto që ju po thoni në fakt, por shumë mirë që po i përsërisim edhe një herë sepse po, është shumë e rëndësishme që të ruhen larg rrezeve të diellit. Të ruajnë ambientet të cilët duhet t'jenë të thata. Dhe kryesisht kjo është për frutat e thata? Po, për të gjitha frutat e thata, por në të njëjtën kohë duhet të ruajnë dhe një ambient të pastër, të ventiluar dhe të ndriçuar, sepse një ambient i mbyllur dhe i lagështë shkakton prishjen dhe mykjen. Dhe një tregues, një defekt i rëndësishëm që ne duhet kemi parasysh për t'i mos konsumuar është edhe mykja e stikave, sepse në të zhvillohen bakteret të cilat janë shumë të rrezikshme për organizmin e njeriut. Mykjen arrim ta dallojmë edhe me sy. Po, normal, edhe me sy, do të thonë është një tregues që vlerësohet me anë të parit,
Sigurisht dhe këshilla juaj vjen nëse i merrni të paketuara, të lexoni mirë. Mirë është që ne t'i blejmë nëpër dyqanet të specializuara, ku ato janë të mbyllura, nëpër kutitë e drurit dhe me ato kapakët e xhamit, ose të ruajtura nëpër enë qelçi të mbyllura mirë hermetikisht. Po mirë, a ndikon në cilësinë e tyre dhe vendi origjinë, sepse mos gabofsha këtu kemi disa janë nga Turqia, disa janë nga Irani. Shumë e rëndësishme vendi origjinës, sepse në kultivimin kjo stika është një pemë e cila do të rritet 10 deri në 12 vite dhe pas 12 vitesh ajo jep frutet e para të saj. Mirë po ka të bëjë shumë klima, ka të bëjë toka, mënyra se si ajo trajtohet gjatë në rritjes së saj, sepse mund të kemi raste që mund të trajtohen me pesticide, mund të trajtohen edhe me anë të stimulantëve të ndryshëm hormonal, gjë që i bën ato të jenë të rrezikshme për organizmin e njerëzit. Kështu që janë disa faktorë që ndikojnë në cilësin e stikave. Shumë mirë. Jo, faktorët të cilët janë vërtet shumë të rëndësishëm. Shumë të rëndësishëm. Ama, jam kurios të di përse për këtë vëndit tone, nuk e përradojnë. Jo, nuk kemi ndonjë tradit në kultivimin e stikave, në prodhimin e stikave. Se kemi ngjiru prapa bukës? Se duke që janë kushtet të cilat nuk plotësojnë. Bëjshaka, sigurisht. Ne të falenderojmë shumë për prezencën. Faleminderit. Dhe shpresoj që të vini sërish të na jepni këshillat e duhura për sa i përket cilësisë së ushqimit, që është shumë e rëndësishme. Vërtet. Faleminderit. Ndërkohë që ne tani do të ndjekim një recetë me stika, është filet të peshku. Përshëndetje. Sot kemi një recetë shumë të lezetshme, e cila është fileto levreku me krokante pistacio, ose fistik, si që themi në gjuhën tonë. Për recetë do na duhet gjalp, pistacio, ose fistik, fileto levreku, limon, spinaq, finok, pak galet për krokante në peshku që do bëjmë sipër, erza të fresta, që pujka turshi, pomodorini, gjethe për dekorimin e pjatës dhe karota turshi. Vaj dhe kri piper. Nisim me procedurën e punës. Pikë së pari do marrim filetën e levrekut dhe do t'i heqim lëkurën. Puna e dytë është që do t'a presim pak filetën e levrekut në mënyrë të tillë që pistaqet të futet në brëndësi të peshkut dhe t'i japi një shije. Vetëm sipër e presim pak që të bëhet në formë të tillë. Ndërkohë, marinojmë peshkun me piper nga të dyja krahët, me krip, pak vaj liri, sepse do bëjmë dhe pjesën krokante të pistaqios me gjalp dhe galet dhe ajo do ngjisim. E lëm pak peshkun të marinojë. Vazhdojmë me procedurën e punës për krokante. Pak gjalp, pak galet dhe marim pistaqio tigrim. Mund t'i grim edhe në mikser, nëse do jetë më e kollajshme për gjitha ambizat në përshpira. Duhet t'i grim pak i mët, jo në shumë copat mdhaja, sepse do na pengoj pastaj për në gjitjen të këpeshku dhe do të kenë një formë sa më të një trajshme. Pasi kemi grirë pistacio në formë të tillë, e hedhim tek gjalpi me galetën. Dhe e trazojmë, e bëjmë në një të një trajshme. Atëre, shofim që kemi bërë një masë homogjene. Shofim që kemi bërë një masë homogjene.
lem të ngrohet mirë. Peshkun do ta kalojmë në të dyja krahët. Për momentin kjo recetë nuk më na nevojiten erza të ndryshme, siç është hurdra, trumza, gjithë ato, sepse duam të kemi sa më shumë aromën dhe shijen e pistaçit. Ndërkohë kemi lënë peshkun që të piqet tek digani, kemi ndjetur dhe furën për të futur peshkun në furë dhe të ketë një temperaturë 180 gradë, diku tek 7-8 minuta, do mënë që të shkrij gjalpi dhe të peshku të bëhet krokante nga sipër. Heqim peshkun. Gjatkohës që presim procedurën e pjekjes së peshkut në furrë, që të marrë pjesën krokante sipër, vazhdojmë me procedurën tjetër dhe garniturën e peshkut. Vazhdojmë. Ndezim trofsen, sobën, ndezim pak vaj, pak gjall, lëmë që të shkri, gjatkohë që ndezim pak piper, pak shrip, pari hedhim finokun sepse është më i fortë nga spinaqi. Pasi është karamelizuar pak finoku, shtojmë spinaqin. Është një procedurë shumë e thjeshtë. Për gati 2-3 minuta, 4 minuta maksimumi, do më që mund të varet nga madhësia që presim finokun, se spinaqi nuk do. Pasi shohim që janë karamelizuar, shtojmë pak buljon perimesh. Shtojmë pak krem qumshti, pak limon, se të nga duhet për aktivitetin e peshkut, pak limon, dhe elëm dhe sa të trashet, provojmë për kry piper dhe gjithë kohës, presim që lëngu të trashet në formë tillë, domethënë që për momentin është pak e ujshme, të trashet dhe në formë kremozit. Shofim nëse peshku është gati dhe vazhdojmë procedurën e pjatës. Shofim që peshku është gati, vazhdojmë procedurën e pjatës. Dekorimi është pas dëshirës dhe varet në formë të pjatës që vëjtë. Shohim që peshku është e kryuar dhe gjalpi i pistaqiot është futën në brëndësit peshku që t'ja pishien. Vazhdojmë me pjesën e dekorimi, pomodorini të konfi. Karota turshi, qepujka, të kaluara, një digan, erzat fresta, për dekor gjethe spinaqi, vogla, salatra të ndryshme që mund t'i përdojmë për dekor. Dhe pjata është gati. Nëse kemi mundësi mund t'i shtojmë dhe elementet e tjerë, si që është një lëngë kastraveci me pistacio, që ne vetë ka një procedur mjaftë të këndshme, që do të kthejmë në një shkum. Mendime në një mikseri.
Mbarojmë me procedurën e fundit. Dhe receta është gati. Fileto lebreku me krem pistacho dhe spinaq me finok sote. Ju bëftë mirë. Në rregull, tani është rada për të gatuar sërish këtu në studion e programit në shtëpinë tonë. Të gjithë na ndodh që të kemi stikat, ne po quajmë stika si ndryshe quhen në masë më të madhe popullore, pistakët apo kanë edhe emra të tjerë, në fakt apo jo i dirë. Unë përdor pistakjo. Pistakjo, kështu që varet nga dëshira se si doni ju t'i quani. Përgjithsisht ne po quajmë në jargon, siç përdoret çdo herë, kështu quajmë stika. Çdo gatuajmë tani. Unë them të gatuajmë pasta, do të makarona, penne rigate me stika. Stikën do ta gatuajmë në formën e pestos. Ah, okay, atëherë do të zëvendësojmë një fjalë peston e zakonshme. Klasike peston në gjenoveze që është me borziloke, me djathë të tjera. Dhe aty ka stika pishe. Po, ka stika pishe vërtet është kjo. Atëherë ne do bëjmë me Më pëlqen. Pistakjo. Më pëlqen shumë. Për të realizuar këtë recetë na nevojitet, po fillojmë nga erëzat atje, kripë, piper sigurisht. Rigon, duhet majdanozi, që gjithmonë makarona, duhet hurdha, që nuk mundesh në kuzhinën italiane pa 2-3 pikë hurdhe nuk mundesh të gatuash dot. Patjetër. Na duhet edhe lëkurë e limonit. Dhe sigurisht edhe stika. Për bërësi kryesor. Patjetër, bashkë me makaronat. Mirë, fillojmë pa humbur kohë. Atëherë fillojmë përgatitjen e pestos. Pestos, okay. Atëherë na duhet frullatori sigurisht për të bërë peston. Do përdorim stikat. E çdo hedhim tjetër stikave? Do hedhim vaj ulliri. Po. Që është një nga përbërësit kryesor të pestos. E vërtet. Edhe pak piper. Edhe pak piper. Një majë luge. Kafeje. Edhe pak rigon. Që është për tonifikuar shijet. Ndërko, uj po balon të hedhë penet unë? Po, edhe në kripët njërë. A, po, mi, oke, okay, e drejtë. Mëse e drejtë. Që është kur do të ngatërohesh me kuzhinën e të tjerë dhe... Qa ke nevoj, më thuaj? Krip. Krip, ja ku është? Jo, nuk është kjo. Ja të kemi. Jo, nuk është krip. A, skrip së shkë... Oke, okay, na gjimë krip se së bëne, po e kemi. A, mi, ja të kështë kripa. Po e kërkonim... Edhe makaronat e zje. Edhe makaronat. Një nga rregullit kryesor është koha zgjerjes makaronave. Kjo është? Kjo është gjë më e rëndësishme kur gatuan makarona. Do t'i dëm pak al dente apo? Al dente. Pra të mos i... Unë e dua pak shumë al dente, është me gusto, por zakonisht lien al dente. Jo, lën pak al dente në dur. Pra të mos i bëjmë qull fare, të mos i zgjem shumë. Një thelp i hudhër. Edhe Edhe majdanozi. Praktikisht po bëjmë një formë pestoje. Kjo është pesto, jo një formë. Pesto, në fakt, jo, po, në them një formë mund sepse si më mësuar ta përdorim pesto në stikave. Po ka pesto me tartu. Ka pesto. Jo, është vërtet, e vërtet e ka. Po thoj që unë do kontrolloj pak edhe makaronat. Vetëm përzjej pak. Përzjej vetëm pak. Janë shumë në rrejtë. Mirë të dashur miq, sot ne po flasim për stikat, pëstiqet, ndryshe, pëstëkët, ka shumë emra. Vetëm pa emër mos i le. Vetëm pa emër mos i le, vërtet. Që janë një produkt shumë i mirë, jashtëzakonshëm në fakt kësaj përket edhe vlerave që kanë në vetvete, po mbi të gjitha kanë atë efektin që nuk e di domethënë, kur fillon edhe i konsumon, nuk ke të sosur. Do t'i hashi të gjitha. Kjo është si puna sa historisë të emineve, mjep qik buk se kap qik gjatë, mjep qik gjatë se kap qik buk. Marim dhe i pje se kemi të astika, ma se marim të astika se kemi dhe i birë. E pje, edhe shkonë kështu dhe bëdhen. E ndjekin njëra tjetërën. E kemi gati në këta? Ajo është pothuaj se gati? Pothuaj se gati, në rrëmë. është pothuaj se gati, makaronat janë duke u zirë, ta heqë këta unë apo të duhet? Jo, le, s'ka që të mund t'jap dhe pak fare. Në rregull, shumë. Besoj, e keni shuar kuriozitetin tuaj të dashur miq. Me anë të historikut, për sa i përket origjinës, për sa i përket vendeve kryesore të prodhimit të stikave, dihet tashmë që pjesa e Turqisë, Irani, kjo pjesa
e Siria, pse jo, janë ndërprodhuesit kryesor, nga ku edhe importohen stikat, se në modin të nuk bëhen. Që përgjithsisht ne i marrim. Është për të habitur se në vendet fqinj pistikat bëhen, si në Greqi, si në Itali. Po pra këtu nuk bëhen, nuk e di, ose nuk ka tentuar njëri që ti... Edhe ne që kemi qenë më turq se turqit, për 5 vjet këtu nuk prodhohet. Pa kemi marrë të tjera gjëra ka turqit, me sa duket. Se në Greqi ka shumë stika në zonë e Kretës. E vërtet është, e vërtet. Dhe Italia ka shumë stika. I përdorin edhe prodhohen në fakt, këtu në kontin tonë nuk ka. Me gjitha të ndonjëherë ne i bijem edhe shkurt, i importojmë, i sjellim nga jashtë, ke cila është e gabuar, nëse është mundësia për tu, për tu pse jo. Po me thonë të drejtën, më aq sa mbaj unë mend, nuk i kam hasur. Jo, s'kemi hasur. Se dua të jem edhe kështu korrekt, se mos po del në një pastaj, më thotë i kam unë. Nuk i kam hasur. Lëre mos e pyet para rrobat. Lëre mos e pyet. Realisht shumë mirë. I kemi hedhur edhe lëkurë limoni, mos e harroni këtë fakt, sepse është një ndër elementet që balanson edhe shijen, patjetër. Limoni është shumë i mirë edhe ai. Kemi kështu pra një pesto vërtet të shëndetshme. Për sa i përket të gjithë elementeve që janë në brendësi. Ka stika në brendësi, ka vaj ulliri patjetër, ekstra të vjegjër, sigurisht kemi majdanoz dhe hudhër, pra një thelbi hudhre. Çfarë po kërkon? Çfarë ke nevojë? Më thuaj mua. Doja një garuze, po shkoju në vrap jam një herë. Ja të ke kemi. Faleminderit. Atëherë që t'japim sa më tepër shije makaronës. Po, ta ndezun këtë? Ta ndezun, ndezun. Unë kur ka gjërat me pesto, kur kanë me... edhe kur bëjmë makaronat me të me gjallë, unë përdor pak nga ujë makaronat që zihen, se ka marrë shijen e katë të fortë. Të hedhë pak gjallë punë për para, apo të hedhim pas? E hedhim më mrapa. Mrapa, okej, në rregull. Nuk rekomandohet në makarona ta skuqësh gjallin. Më mirë është të tretet në ujë. Lëshon më... është më aromativ. Ashtu? I hiqet pjesa e djegjes, që ajo është ja që i mësuar neve që ta djegim gjallin në të i kampë. Në interesantë kjo. Se përgjithsisht hidhet kështu e djegim ne. Tashi mund të hedhim gjallin. Tani të hedhë. Të dimoj unë me gjallin? Po. I hedhim gjallin e tretur vital. Djevë, djevë shumë. Kaq? Me aftu shumë. Ma e për të bërë? Sa të astrojmë të? Pra praktikisht i liri nga kështilon që gjarbin mëse hidhë një asë njerë pa ujë kur bëhet fjallë për pastat, kur do të bëjmë pastat. Jo për skuqje, kur është për... Jo, mi. Mi, nuk diskutohet. Po ta shovësh. Në aroma shumë herë me këndës e sa aroma e... Nuk e ka atë aromën që është një e fort shumë. E vërtet. Pritë se mëse... E, u fik pak sa kjo. Tani mirë. Shumë mirë. Ta shihemi gati për të hedhur peston. Presim të zjedhe pak makaronat. I zjedhe pak makaronat. Sigurisht do i lëmë pak al dente. Është një ndër mënyrat më originale të konsumimit të makaronave. Të qëfar do loj makaronaj që doni, pra pene apo spageti varen nga dëshira që secilit. Është e mirë al dente se nuk të qëndronë në stomak. Për vetëm kjo është arsye, nuk ka se arsye tjetër. Nuk e di, mund duke e largëtuar se kur e konsumon, dhe më thonë, është një gjë këshu që dalon që po konsumon nuk pa haqullë. Po, dalon që nuk pa bërek. Që s'pa bërek, me vërte. Mirë, nuk është recetë shumë e komplikuar. Jo, pra mund t'a bëjnë që të gjithë në shpita. Kjo është gjëja më e mirë. Më pëlqejnë recetat e thjeshta. Jam partizani gjithë sa më të thjeshtë. Shumë mirë. Se ne të gjithë në Prishtinë nuk e kemi luksin që të kemi shumë kohë në dispozicion. E vërtet, e vërtet është. Edhe luksin e kohës, po edhe luksin e shumë produkteve që mund t'jenë edhe pak të shtrenjta. Tani, ne dim që stikat ose fëstishet janë pak të shtrenjta. Deri diku janë të shtrenjta. Janë të shtrenjta, me thënë të drejtën. Me që ato për një herë, për një rast, njeri ju e bën një sakrifis për të gatuar një recet të këndshme, të veçantë. Ka nevoj njeri ju ndo njëherë për të bërë edhe recetat veçanta. Tani të gjithë peston që ne realizuam, po e quajmë pesto, sepse pesto është, në fakt, po unë gjithmonë dua ta sjaroj këtë pjesën, sepse përgjithsisht masa është
mësuar me një lloj tjetër pestoje. E kemi hedhur tek tigani ku kemi hedhur pak ujë nga ai makaronave që po zihen dhe mbi të gjitha kemi hedhur edhe gjarpin e tretur vital, një lugë praktikisht ku do të gatuhen së bashku. Më zakonisht përdor gjithmonë në kuzhinën time edhe këto erzat e përziera, që ne kemi të starit, sigurisht janë shije. Shije. Kjo është shije universale vegetariane. Po. Nuk është e jep, thjesht e mbledh si shije, e jep e unifikon shumë. Okej. Okay. Përgjithsisht janë ky është një produkt i cili përdoret në masë, përdoret në masë. Që mirë bën njerëzit ta përdorin se mix erzash janë. Pra kjo... janë perime të thata, të cilat janë të bëra në formën e pluhurit praktikisht, kështu që i shtojnë edhe shijen, pse jo? Po kam përshtypjen gjitha ambisat e përdorin në shtëpi, kështu që jemi në rregull. Pra nuk kemi sjell ndonjë produkt i jashtëzakonshëm, plus në market e ka pafund. Është diçka shumë e thjeshtë. Dhe prap nuk mund të themi që ka ndonjë kosto shumë të madhe. Jo, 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 janë të tjera, janë të tjera vërtet. Kur e bën vet. Kur e bën vet peston, se po ta marr peston gatshme ka kosto tjetër. Nëse kur ti e merr blen stikat, e bën peston siç e bën mënyrën ton, po kam përshtypjen edhe argëtohesh më shumë. Kur e bën vet e ndjen edhe atë kënaqësinë ja ta ndezun se. Kto me touch. Po i preke këto. Po i preke. Një gjë ju ndodh. Gjithmonë. Po. Makaronat duan një minutë. Edhe një minutë makaronat. Kjo është në rregull, mund t'ja ulun kësaj? Jo, jo. Okej, mirë. Vazhdo. Dua të më thithë. Dua të më thithë pak lëngun. Tjetër. Do të thonë që bëj kështu në vise? Kam përshtypjen se po. Tentot mos e kusësh të kjo pjesa këtë një tiganin. Tek pulti komandimit. Dhe ta gjuaj kështu mirë. Sot jemi duke gatuar me stika ose fësteqe, si që quatë ndryqe, fëstika. Ka shumë emra, ndë njërë edhe nga trohemi kur i quajme, thë të drejten. Po ne do i quajmë në formën më populore të mundshme, stika. Kështu i quajmë, kështu i njojmë që të gjithë. Dhe pse mos i quajmë kështu në fund të fundit? Kalëm pak të shqipën letrare më njanë. Për një moment, ndonë se është një produkt i cili nuk është as shqiptar, që është futur rishtasi në vendin tonë, dhe edhe nëse përdoret një termi huaj për këtë produkt, është tërësisht justifikuar për shkak se nuk ekziston në vendin tonë si produkt. Recetën e parë e keni bërë, e keni qarë, është një sallatë që të them. Tani po bëjmë recetën e radhës, po bëjmë penet me një salcën po e quaj kështu. Gjithmonë kuzhinieri do e provoj ato që. Patjetër, patjetër. Po se provove ti, jo ti faleminderit një herë që po e provon ti, zakonisht më fusin mua ti provoj i pari. Gjithmonë e më kanë kështu si kavje. Mund sta japat më si. Tani kemi konkurrencë. Kemi konkurrencë. Kuqë, si duken? Makaronat janë pothuajse gati. Janë pothuajse gati. Pothuajse i kemi gati dhe makaronat. Atëherë heqim pak më përpara se të bëhet aldente që t'japim kohën edhe në tigan, se këto vazhdojnë zjerjen. Po, okay. Atëherë i heqim ja gati 30 sekonda para se të marrin atë zjerjen tamam që duhet. E hedhim në të tigani ku kemi edhe peston. Peston me stika. Se mësova njëherë këtë të undurën kështu. Mua ma kanë mësuar me fasule. Mershme, me fasule të tjetë edhe më vështirë kam përstakën. Ajo është kërcete e fasule. E, pra, përde për të. A shu e mësova, nuk i të shanë tjetër. Bravo, bravo. Tani, deri tek. Atere, makaronat janë gati. I kemi gati, oke, okay, shumë janë. Kjeri në pjatë. Syrin e kanë të mirë njëherë. Në rregull, të lumshin duar, do jemi vetëm pas pak prapë së bashku. Faleminderit. Kemi edhe disa recetat e tjera për të realizuar, nuk do të lëshojmë. Ska mbaruar tavolina akoma. Ska mbaruar edhe nuk. Ja ta parë. S'do na ikësh aq kollaj, ne pa të shfrytzuar mirë me makaron. Patjetër, kështu që vetëm pas pak do shihemi sërish në kohë, në këtë moment është rraba e publicitetit, e ndjekim bashkë më pas në temë sërish. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga i njëjti emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.